Nga Austria, shefi I qeverisë Edi Rama komentoi sërish çështjen e zgjerimit të Bashkimit Evropian. I ftuar në forumin ku diskutohej për të ardhmen e Europës, Rama u shpreh se gjendja në Bashkimin Evropian nuk është e mirë. Pasi qëndruam atje për 4 orë të tëra, me gjithë udhëheqësit e këtyre vendeve të mrekullueshme dhe I pam, I dëgjuam dhe ndjem pafuqinë e tyre përballë një situate surreale, ku një vend I NATO-s, Bullgaria, merrte peng dy vende të tjera të NATO-s, Bullgaria është shpreha finale e skajshme e frymës së deformuar të zgjerimit. Statusi kandidat për Bashkimin Evropian u dha Ukrainës dhe Moldavisë për këtë çështje. Rama zgjodhi të komentonte me këtë shembull. Jemi shumë të lumtur që Ukraina mori statusin e vendit kandidat, por shpresoj që ukrainasit të mos kenë shumë iluzione për atë çka morën. Morën një ilaç kundër depresionit, që është mirë për moralin e për hormonet për një farë kohe. Kancelari I Austrisë Kryeministri Edi Rama tha se pati zgjidhje të mirë për demokracinë, ndërsa theksoi se BE duhet të shohë përparimin që ka arritur Shqipëria. Sa absurde do të ishte në qoftë se një kancelar austriak nuk do të rrinte krah Shqipërisë, që ajo të bëhej pjesë e familjes evropiane. Si ministër I brendshëm, unë mund të konfirmoj përpjekjet që ka bërë Shqipëria për sigurimin e sundimit të ligjit, sigurinë e brendshme, transparencën, sidomos në kuptimin evropian. Kryeministri Edi Rama falenderoi Austrinë për mbështetjen që I ka dhënë Shqipërisë, e se nuk ishte vend më të mirë se Austria për të marrë veten nga mbledhjet depresive, siç I quajti ai, të Brukselit.